Mirëmëngjes. Në fakt transporti është shumë e rëndësishme, jo vetëm për ta përdorur kur kushtet e motit janë të pafavorshme që ti të lëvizësh. Absolutisht, nëse do të ishte në Por ne kemi parë që në Tiranë kur ka shi, transporti publik dhe privat është bërë një kaos. Sot për shkak të do të jetë dita e sotme. Sot fatmirësisht rreshtjet kanë rënë gjatë natës dhe pse kanë ardhur me 2-3 orë vonesë gjatë pasdites së ndjeshme, gjatë natës ka patur rreshtje, sot gjatë ditës do të kemi. Kthjellimet e vranësira kalimtare gjatë gjithë ditës së sotme deri vonë pas orës 7 të mbrëmjes ne presim fuqizim të vranësirave në territor, megjithatë do të ketë rreshtje të pakta sonte në mbrëmje. Rreshtjet do të intensifikohen sonte në mesnatë dhe gjatë natës dhe pjesërisht ditën e parë të ditës, pjesën e parë të ditës së nesërme, por kryesisht gjatë ditës së sotme kemi kthjellime dhe vranësira të herpasershme. Për sa i përket vlerave termike, nuk ka patur ndryshime në temperaturat e mëngjesit, ruhet një minimum rreth 9 gradë përgjithsisht në shtrirën malore, ndërsa në zonat e ulëta dhe në Bregdet termometri mëngjesit luhatet nga 14 në zonat më në brendësi të territorit, ku mund të citojmë Beratin, Elbasanin, por edhe Tiranën, deri në 18 gradë Celsius në vijën bregdetare. Duke qenë se do të kemi kthjellime dhe vranësira kalimtare dhe jo rreshtje gjatë ditës dhe mesditës, termometri maksimal nuk do të shënojë ndryshime të theksuara, ka vetëm një rënje të lehtë në zonat lindore. Maksimumi në zonat malore pritet të qëndrojë rreth 23 gradë, ndërsa në zonat e ulëta dhe ato bregdetare ne presim një maksimum 25 apo 26 gradë Celsius. Pra nuk ka asnjë ndryshim në temperaturat e mëngjesit por edhe të mesditës krahasuar me një ditë më parë, vetëm se nuk do të ketë aq shumë lagështirë në ajër sa ç'kishte një ditë më parë, prandaj dhe ne do ta ndiejmë 24 apo 25-ën, termometrin vlerat maksimale do t'i ndiejmë aq sa do të shënohen dhe jo shumë më të larta nga ç'shënohen për shkak të lagështirës, ashtu si kundër ka ndodhur gjatë ditës së djeshme. Ky është informacioni ditës së sotme. Rreth 19:10 fuqizim të vranësirave the eksaktësisht. Por rreshtjet janë të pakta. Po rreshtjet do të jenë të pakta deri afër mesditës. Edhe mbrëm, pra këto 24 orët e fundit pakta ishin rreshtjet apo? Gjatë natës në fakt rreth orës nga ora 10 deri pak pas mesnatës. Natë nuk i ndoqja dot rreshtjet. Po asu nuk është se i ndoqja thjesht stacioni ka shënuar se në rreshtjet. Për të qenë sinqert, shiu. Ishin rreshtje mjaft intensive, fatmirësisht nuk zgjatën shumë. Do të kemi shpesh më shumë rreshtje? Jo, sot ka rreshtje të pakta, sonte në duke afruar mesnatës ka një intensifikim, kryesisht janë në skajin jugor dhe ato veri perëndimor, por po themi 2-3 orë pas mesnatës ne kemi në të gjithë territorin shqiptar një intensifikim. Dhe sërish të shpresojmë që pjesa më e madhe ditës së nesërme të jetë si sot, do më thonë të ketë më pak rreshtje dhe më shumë, por qëndron parashikimi që e premte shtuna do të jetë më shumë shi. Plotë për plotë me rreshtje shi. Je shtëruese në informacion, Paja, faleminderit. Hym tani më është 1 nëntor, kështu që...